Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Të respektuar të lëshikues ku do që jeni, ju përshëndesim. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Jemi në një edicion të ri të emisionit Kam një problem, që më tën të jetë më afër brengave të shikuesve, pra më tën që të jetë më afër me preokupimet e njerëzve që të shumët janë. E të shumët jemi, ata që kem preokupime, kem gajle, kem derte, dhe kem shqetësime që nuk në lën rahat të jemi dhe të jetojmë këtë jetë të kësaj bote. Natyresh se ne e dim se si njerës do të balafaqohemi me probleme vazhdimisht, por më rëndësi është që problemet të anashkalohen, të tejkalohen, të zgjidhen, apo të mbahen ashtu si që janë. Dhe që një problem të mos mbetet problem për tërë jetën tonë, të mos mbetet problem i cili qel rrug të tjera të probleme, të mos jetë problem i cili është në vetë vete problem, por edhe prodhon probleme tjera, ne është më mirë që t'i bim mas gjitho problemi, sidomos sa është i vogël, mbi të gjitha. Problemin kur të mos mendojmë të ashërojmë me mjetet të gabuara, sa gabim do të ishte dikush që një smundje ta të i kalante me barna të helmuara, sa gabim i madh do të ishte që dikush problemet shëndetësore ti thellonte edhe më tepër duke i injoruar sëmundjet, duke i trajtuar gabimisht sëmundjet e të tjera. Pra, mbi të gjitha ta kem parasysh se jemi në botën e dynjas që Allahu Xhelle Xhelaluhu na ka krijuar për të na sprovuar dhe kësisoj për ne rrugdalje do të ishte vetëm vendimi i Allahut. Nëse ne gjejmë në librin e Allahut, në Kur'an, ndonjë rrugë alternativ, ndonjë zgjidhje për problemin që na preokupon, do të ishte shumë gabim që të provojmë ndonjë metodë tjetër. Nëse ne nuk kemi në Kur'an, duhet të hurmtojmë në traditën, në praktikën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk kemi asë në të parën, asë në të dytën direkt për problemin tonë, duhet shikojmë se a ka bazë problemi ynë në njërën për këtyre dyjave dhe të bëjmë ndonjë analogji. Thjesht pra të konsultohet mendimi islam për çështjet që na preokupojnë sepse kjo është gjëja më e mirë. Natyrisht në pritje të këtij emisioni, patëm mundësi që të shohim edhe para lajmërimet pra për programet e larmishme që do të jenë këtu në PIS TV gjatë muajit të madhrishëm të Ramazanit. Pra, na kujton se kanë mbetur pak ditë deri sa të ndryshoj hëna, të dalë një hënë e re, të përfundoj kjo hënë e muajit Shaban, të na vi hëna e mëshirës, hëna e gëzimit, hëna e faljes, hëna e re, hëna e cila në vetë vete është e mbushur me plot kujtime e përkujtime, është në vetë vete e mbushur me plot histori, është hëna e muajit të Kur'anit, është hëna e zbritjes së librit të madhrishëm, është hëna e cila në vetë vete pra sjell një ibadet ekskluziv për besimtarët që e kanë pasur edhe gjeneratat e mëhershme por si besimtarë, dhe vazhdojnë ta kenë të gjitha gjeneratat që do të jenë deri në ditën e gjykimit një obligim, e atë obligim janë të detyruar pra ummeti islam që pikërisht në hënën në muajin e Ramazanit ta bëjnë pra agjerimin e tij, të abstenojnë nga ushqimet dhe pijet, të abstenojnë nga ato të ndaluarat që e prishin agjerimin e besimtarit, dhe kjo bëhet për ta fisnikruar shpirtin e tij, për ta pastruar qenjen e ti, për ta ndërtuar karakterin e ti, dhe kjo është mëse mire, është provuar dhe ka dhën prova të mjaftueshme që të kuptohet gjatë gjithë historisë njerëzimit se agjerimi është mënyra më e mirë që njeriu ta fitoj respektin ndaj Allahut, ta ashtoj devocionin, përkushtimin ndaj fesë së ti, dhe kësisoj pra ne do të mundohemi që në muajin e të mirave, në muajin e shumë begative, në muajin e madhrishëm të Ramazanit, krahas agjerimit të përfitojmë edhe me metodat e tjera. Nga kjo do të nënkuptoj se edhe emisioni jon kam një problem,
nuk do të shkoj pra në formatin e ti gjatë muajt të madhërishëm të Ramazanit, do të ketë format krejtësisht tjetër, ekskluziv për këtë muaj, dhe të gjitha emisionet të rregullta pra me gjas do të jenë të ndërprera për të vazhduar me emisione ekskluzive që kanë të bëjnë me muajin e Ramazanit. Ndoshta do të takohemi ndonjëherë gjatë Ramazanit, por jo për të shtjelluar probleme të natyrave qysh ne e shtjellojmë në këtë kuadër. Sidoqë të jetë, edhe sonte pra të respektuar të leshikues, jemi drejt për drejt dhe ju bëjmë me dije se ju mund të na shkruani kurdo në kam një problem et qëse i viz ks.com adresë elektronike që e keni të shfaqur në ekran. Por gjatë emisionit ju mund të bëni pyetje drejt për drejt, të bëni e parashtrimin e problemeve që ju preokupojnë në numrin kujdestar dhe aty mund të paraqitni me zërin tuaj në studio dhe mund të paraqitni vetëm në regji për të lënë pyetjen tuaj, problemin tuaj e të cilët pastaj na sjellin gjatë pauzave në të shkruar nëse ju ngurroni që të dëgjohet zëri juaj drejt për drejt. E këtë mund ta bëni edhe me letrat e shkurtra SMS në të pot njëjtin numër kudo dhe kurdo që na shkruani gjatë emisionit do të mundohemi që t'ju japim përparësi atyre problemeve që na vijnë gjatë emisionit. Pa humbur kohë, fillojmë të shtjellojmë disa probleme që i kemi tani para vete dhe kanë vend që të elaborohen në mënyrë paksa më të stërhulluar sa i përket të kësaj çështje. Vëllai thotë që 4 vite ka lënë një me një vajzë me cilën punon në një vend të përbashkët. Nëna po kërkon prej tij që të martohet, por ai nuk pranon një gjë të tillë edhe pse të dytë pra duhen në mes vete edhe vajza edhe djali. Gjithashtu edhe vajza po shpreh interesim për martesë, çfarë mund të na thoni ju për këso situatash? Sigurisht se djali ka nevojë për të kuptuar më mirë dhe më qartë se çka do të thotë të mbash në lidhje një femër. Allahu i plot fuqishëm ka krijuar njërin për tjetrin, mashkullin për femrën dhe anasjelltës. Allahu i plot fuqishëm ka krijuar prej mashkullit femrën. Litaskunu ilejha. Allahu thot, ne e krijuam bashkëshortin, respektivisht bashkëshortën për ju, që ju të gjeni prehje, që ju të qetësoheni, që ju të jeni njëri më afër tjetrit. Allahu i plot fuqishëm na tregon qartë se bashkëshortësia është e kërkuar dhe njeriu në gjendje normale i pamartuar mund të jetë me jetë të përgjysmuar. Madje jo vetëm të themi jetë të përgjysmuar, por edhe besim të përgjysmuar do të quhej në ndritën e haditheve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra martesa në fakt është quajtur plotësim i besimit. Po, martesa është traditë e gjithë profetëve të Allahut. Martesa është një mënyrë të cilën e kanë njetësuar njerëzit më të ndritur të historisë. Allahu xhalla xjalaluhu nga vetë faktit që na krijoi njerëz, na bëri me dallime që mashkulli dhe femra edhe në aspektin fizik të dallojnë, atëherë kjo sigurisht duhet të na bëj të vëmë gishtin në kokë, të mendojmë a thua vallë, çfarë ka dashur Allahu xhalla xjalaluhu të jetë kjo? Pse të mos jemi të gjithë një gjini? Pse të mos jemi pra të gjithë unik? Dhe në atë rast kur themi një gjini, sigurisht se nuk do të mund të theni meshkuj apo femra. Pavarësisht çfarë do të ishin njerëzit, derisa ata do të ishin një lloj, derisa do të ishin unik, nuk do të kishte nevojë për të bërë dallimin mes gjinisë maskullore dhe asaj femrore. Kështu që do të ishim krejt të njëjtë. Por përderisa Allahu xhalla xjalaluhu na krijoi me dallime dhe dallimet janë shumë interesante që njëri ndihet i nevojshëm për tjetrin dhe njëri ndihet i pa kompletuar pa tjetrin. Dhe kësisoj pra mashkulli dhe femra, respektivisht burri për gruan dhe gruaja për burrin, janë të krijuar kësisoj. Por, gjithmonë është ajo më e nevojshme aty dim se cili burr për cilin grua është dhe anasjelltas. Nuk do të thotë se ne jemi krijuar meshkuj dhe femra dhe kudo që të takohemi me një femër, ajo mund të jetë eventualisht bashkëshortja jon, ose një femër kudo ta takojë një burr mund të jetë bashkëshorti i saj. Kjo është gabim tërësisht, përkundrazi, Allahu i plot fuqishëm
konsideroj se femra është krijuar për mashkullin dhe mashkulli për femrën, por ata njëherë për njëherë janë të ndaluar njëri për tjetrin dhe asë një femër nuk është e lejuar për mashkullin që të ketë raporte intime me te. Pra, asë një fillimisht kufizohen të gjitha femrat, e pastaj përjashtimi vjen ku Allahu thot illa ala ezuajihim au ma meleket e imanuhum fe innehum gajru me lumin. Për pos ndaj bashkëshortve pra, ata me cilin keli lidh kuror, ose eventualisht robreshave të luftës, në këto raste do të jemi të pa akuzuar, të pa qortuar prej Allahu Xhel Xhelaluhu nëse do të kishim kontakte me to. Derisa kemi një telefonat, mos e lëm të pret në linjë, e pranojmë me njëherë dhe do të vazhdojmë me emision. Aleikum salam wa rahmatullah. Po? E ka pas një fëmi me një grua tjetër, sa shtu matu e ka një tjetër, po atë fëmi e në kam përzonë për shpije. A i fëmi a 7 vjetë, po. Po? Ka najtë në Prishtin një vjetë, në qendrë një timore. Ska pranu në kërkosh me marën e ku marën e. Do është ta me ditë vlerën e kësaj pune. Se i kam edhe 4 tjerë. A fit edhe kushtet i kam vëlla bëllë të shtira, po më ka keq me lanë në rrugë. Zotit e shpërblef, më tërën. Zotit shtoft shembujt e ju. Do të elaborojmë këtë qështje. Pra, deri sa ne e dim se mashkulli dhe femra kanë kufizime, Allahu Gjelle Gjelaluhu kërkon që nderi të ruhet prej mashkullit dhe femrës dhe çdo mashkull e ka të ndaluar çdo femër. Çdo mashkull e ka të ndaluar çdo femër. Kështu është baza. Ne kemi një gjë të kundërt të ushqimit, për shembull. Çdo ushqim është i lejuar derisa nuk vije ndonjë ndalesë nga Kurani ose nga Hadithi. Pra, nëse është një ushqim i papërmendur në Kur'an për të keq, nëse një ushqim është i papërmendur në Hadithe për të keq, nëse ai ushqim as me anarëzi nuk i takon familjes së një ushqimi të ndaluar me Kur'an ose Hadith, atëherë ai ushqim vetvetiu është i lejuar. Ndërkaq kur jemi tek çështja e nderit, atëherë çdo mashkull e ka të ndaluar çdo femër. Dhe ndalesat mund të jenë të përhershme, sikur janë femrat e afërme, pra nëna, motra, bija, pastaj tezja, halla, bija e vëllait, bija e motrës, e kështu më radhë, pra janë me ndalesë të përhershme për një mashkull që të ketë lidhje kontakt me to. Pastaj janë ndalesat e përkoshme që i bije, pra ndalesë që një femër mund të mos i lejohet sepse është e martuar diku tjetër. Ajo mund t'i lejohet në rast të shkurërzimit ose në vdekjes së bashkëshortit të saj, por ky lloj ndalimi do të jetë quhet ndalim i përkohshëm, që do të thotë në esencë do të mund të martohej me të, por që në shikim të parë pra nuk do ta kishte të lejuar gjë të tillë. Prap kemi një telefonat, do të pranojmë edhe këtë telefonat. Po. Dëgjojmë. Po? Nëse kemi probleme teknike, ne do të vazhdojmë me rrjedhën e emisionit, ndërkaq shikuesi eventual do të na paraqitet në ndërkohë inshallah ndale. Atëherë pra, ne nëse kemi mundësi të përthakojmë këto gjëra, pra që femra është ndaluar, përveç nëse me te ke raporte të ndërtuara mbi një qa, atëherë do të kuptohet se një qahun nuk do të kemë të drejta bëjmë me ato që kemë ndalesë të përhershme, ndalesa nga gjaku, mund të jetë ndalesë përhershme dhe nga gjiri, pra nëse ke një fëmi, ka thithë gji tek një nën, atë do ta konsideroj nën dhe do të jetë ndaluar për tërë jetën që të martohet me të.
por rrjedhimisht çdo vajzë që ajo grua i ka dhënë gji, pra qoftë vajzë e vetja, qoftë e dikujt tjetër, do të konsiderohet motur për këtë person nga gjiri, pra do të jetë ndaluar njëjtë një lloj sigur ndalesa prej gjakut. Pastaj do të mund të jenë ndalesat po ashtu të përhershme që mund të jetë nga miqësia, pra nga lidhjet që mund të kenë njerëzit, pra nëse dikush i është martuar babai, pra i ndalohet martesa me njerëkën, edhe nëse babai e shkurëzon ose vdes. Po ashtu nëse është martuar djali, për çdo herë do të jetë ndaluar ajo nuse, edhe nëse ka vdekur djali, pra vjehri nuk mund të martohet me të. E kështu më radh, mos të ndalmi në këto detaj, katër raste, pra gjithse i kemi ato që janë të ndaluara por ka miqësia. Ndërkash, martesat që ndalohen në mënyrë të përkohshme, siguri përmendëm, pra janë ato martesat që ne nuk kemi për momentin raporte martesore me to, ndërkohë mund të krijohen raporte, nuk kemi ndonjë ndalesë të përhershme që të krijohet raporti martesor me të. E rëndësishme, pra, mashkulli e plotëson fenë e tij me martesë. Pra, lidhjen që e krijon ai me dikë, vërtet mundohet ta mbuloj boshllëkun që ka gjinia maskullore për gjinin femrore. Por, ajo lidhje duhet të jetë gjithë një lidhje e ligjshme, lidhje e mbulume, jo me letra në kuptimin administrativ, por lidhje e cila njërin dhe tjetin prej këtyre dy personave i trajton si burr dhe grua dhe asgjë më pak e asgjë më shumë. Kërkesa e nënës tuaj, kërkesa madje edhe vetë e vajzës është shumë legjitime deri sa këta duhen, deri sa këta kanë bërë gabimin që kanë vu kontakt dhe kanë shprehë dashuri njëri për tjetrin, para se kjo gjë të shkoj me procedurat e rregulluara mirë dhe të trajtuara mirë sipas fesë Allahu Xhelle Xhelaluhu, pra të jetë të ndodhë fejesa pastaj martesa, dhe ne e dim se kjo për fatin e keq, jo vetëm në këtë rast, por në shumicën e rasteve, këto të ikalime po ndodhin tek të rinë tanë, pra nuk dëshirojnë që bazë për ta njoft një djalë të jetë dikush që jep dëshmi për te, por dëshirojnë që vetë të vejnë kontakt dhe ata ta sprovojnë një farforme njëri tjetrin, se a janë të denjë që të jetë respektivisht bashkëshort njëri për tjetrin. Kështu ndodhin gjërat për fatin e keq, por ne duhet të kemi parasysh se si musliman duhet të japim llogari para Allahut Xhelel Xhelaluhu dhe duhet të dim se në momente kur mbajmë raporte me dikë, a thua çfarë raporte janë, raporte të lejuara apo raporte të ndaluara. Në këtë rast, pa dyshim, këtu flitet për një raport të pandërtuar. Dhe është absurd, sidomos për gjinin femrore, se si duron të bashkjetoj, ta doj, ta shprej admirimin për një mashkull i cili nuk ka gatishmëri të martohet. Kjo është shumë interesant. Mashkulli që thotë se nuk jam i gatshëm të martohem, duhet shikohet se ose nuk të dënë mjaftushëm, ose dëshiron që, si kur përmenda, boshllëkun e ti të ambuloj nga distanca dhe për ty të mos bartë përgjithsi, ose mund të ketë ndështan do një kufizim për momentin që nuk ja lejojnë rrethanat ajtë të martohet. Për shembul, nuk ka ambient të mjaftushëm për të ndërtuar familje në shtëpin ku a jeton. Është në shtëpin e babajt, është me vlezër, nuk ka dhoma të mjaftushme, nuk ka shtëpi të vete, nuk ka vend banim të mjaftushëm. Ose mund të ketë diçka prej këtyre, por është për momentin jo në marrëdhënie të punës, është pa të ardhura personale dhe nuk dëshiron që të ngarkoj veten dhe të tjerët, pra ta marrë në qafë një femër e të martohet e pastaj të mos ketë mundësi ta furnizoj atë. Mund të ketë pra arsye të pranueshme, por në shumicën e rasteve, sikur në rastin konkret, gjersa ai punon dhe bashkëshorten e tij eventuale mund ta ketë pra pranë vetes, ai është absurde pse dëshiron të jetë me të bashkë gjatë ditës, gjatë orarit, të jenë në marrëdhënie dashurie, sepse ata veç e kanë keq përdor të drejtën e tyre në punë, pra ata edhe njëri dhe tjetri nuk kanë shku
vetëm për të punu dhe mos t'i shikojnë punët e tjera, por janë interesuar edhe për nevojat personale të njëri tjetrit, por nuk ka gatishmëri ideale që pas ditë ta ketë bashkëshorte atë grua, atë femër me cilën e punon bashkë. Kemi edhe një telefonat, do t'a pranojmë. Apo me gjasë ndoshta ka ikur, kërkojmë ndjesë, sigurisht që pranimi i telefonatën në këtë mënyrë, edhe ne në ndërpret për trajtimin e temës, por ndoshta edhe për disa është pritje gjatë. Me gjithate, në rastin konkret pra, ju çfarë duhet të veproni? Ju keni kryer obligimet tuaja, por duhet të vazhdoni të kryeni obligimet tuaja. Kemi telefonatën pra. Po? Alo. Alo, urdhoni. Selam aleikum, a jam drejt për drejt, hoxha? Aleikum, selam, arhullah. Po, drejt për drejt, jeni në emision, unë po dëgjoj problemin që ju do të përmendni. Hoxhë ndërruam. Urdhoni. Unë e kam një të lashe, në e po dy. Jam i smut që 7 vjet jam i palevizhëm. Po? Onën e majtë thuje se e kam dekt. Po? Kom pas një operacion në krye. Asë po më i meninue, asë po më i mu falë. E të shta, këshillat e juve. Në rregull. Në rregull, Zoti ja vlerësot ju dhe ju shpërblet për sëmundjen që keni e ne do të marrim parasysh, ndonë se kjo është një pyetje e llojit të vet. Megjithatë do ta trajtojmë inshallah në rrjedhën e emision të sotëm. Ju qëndroni me ne, do të dëgjoni inshallah përgjigjen. Ju pra keni kryer obligimin edhe si motër në këtë rast që bëni pyetjen, edhe nëna juaj, por edhe ajo femër që kanë shprej interesimin për martesë, sepse ajo është status pa status, ajo është status i zgjidhur. Ata nuk është në gjendje djalit të mendoj për barrën që mund t'i krijoj një femër e cila mbetet në status quo, ta quaj pra në status të pazgjidhur. Ajo t'i thuat është e fejuar, ajo sigurisht ka jetë të ngarkuar më shumë se një e fejuar, pra ajo mund t'jetë në një farforme gjysme e martuar. Ti thuhet se është e martuar, jo, ajo fle në shtëpinë e babait, ajo nuk krijon familje, ajo nuk lind dhe nuk e marr jetën përpara. Ti thuhet se është femër e lirë që të paktën, pra, gjithsesi ky është i pagatshëm që të martohet, atëherë ajo të fejohet diku tjetër, ta gjej mundësinë tjetër pra për martesë dhe për të vazhduar me proceset e tjera të jetës, të planifikimit, të ndërtimit të jetës, krijimit të familjes së ngjashme. Nuk mund të bëjë edhe këtë sepse është në lidhje. Pra, ajo lidhje sikur e mban peng. E ne jemi të obliguar të respektuar të leshikues. Allahu xhalla xjalaluhu ka kërkuar prej nesh që kur i martojmë gratë, të ndërtojmë familje me to. Burrat sado të kenë hidhrim me gratë e tyre, hidhrimi i tyre nuk mund të zgjas pafund. Pra ka burra që nuk e kanë ndoshta parasysh këtë problem. Allahu Gjelle Gjelaluhu i ka tërhequr vërejtjen kësaj kategorie të njerëzve, të cilët janë në gjendje që një vit, dy vite e ma tepër të mos kenë kur farë kontakti me gratë e tyre. Kjo është një padrejtësi e madhe që bëhet. Një periudhë deri në 4 muaj do të ishte e pranuar shëriatikisht e jo fetarisht. E kam fjallën, jo në kuptimin se lejohet të bëhet me qëllim, por në aspektin ligjor nuk shkurorzohet gruaja e cila është injoruar nga burri për një muaj, dy apo tre. Ndërka që pas muaj të katërt, aja ka të drejtë të kërkoj shkurorzimin prej burrit dhe burri porositet prej Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ose mbajni në martes, ose lironi. Wala të dheruha kel muallaka, thot Allahu mos imbani sikur të varuna,
që ato asë mos jenë të martuara, asë të pamartuara. Asë mos jenë në gjendje që të martohen me dikë tjetër, sepse kanë burat e tyre, kanë një qaun e tyre, e asë nuk janë në gjendje që të kenë dhe të jetojnë jetën e një të martuare, sepse janë të martuara. Pra është status i pa zilë, është mëkat i madhë. Kjo që vepron këtë djalë, përveç se është në lidhje sigurisht të pa lidhje në kuptim të pa legjitimuar, pa kuror, edhe po të kishte kurorën, është prapë mëkat që të mos martohen. Të respektuar shikues. Jemi në një interval kohor, në një periudhë kohore kur martesat për fatin e keq shpeshherë vijnë si një ndrydhje e proceseve të pa dëshirushme të çiftit i cili ka lidhje, ka raporte. Po më kuptoni çfarë po them? Do të jem edhe më i drejtë për drejtë. Pra lindja e fëmijës po i obligon që të martohet babai me nënën. Dhe dëgjohet se pas një martese, pas 2-3 muajsh do të lindë fëmija. Biologjikisht, të gjithë e dim se kjo gjë është e pamundshme. Dhe kjo tregon se në momentin kur çifti i cili kanë qenë në lidhje, në kanë kalu, janë njoft, pra kanë pas kontakt jo legjitim, kanë pas kontakt intim jo legjitim, jo të pranushëm, paniqa, dhe kur e kanë pa në veti, kur ka konstatu bashkëshortja në këtë rast, ose vajza, kur ka konstatu se kanë gjelur shtatzën, atëherë duhet të merren masa të përshpejtuara që të bëhet një martesë do si do, në mënyrë që fëmija të mos lindë në familjen e babait të vajzës, sepse kjo është e padurueshme. Në mënyrë që të mos bëhen gaz, do të thonë të populli. Dhe kur dëgjohet pra, pas 3 muajsh, 4 muajsh, 5 muajsh, nusja e re do të lindë fëmijë. Kjo është prishje e rendit të familjes. Këta njerëz që veprojnë kësisoj, është mirë të dinë se janë të pa denjë për të ruajtur familjen dhe shoqërinë. Familja nuk ruhet në këtë mënyrë. Do të ndihet e turpruar gruaja para fëmijës së vetë nesër, kur do të kupton se ai fëmijë është nisë diku tjetër, rrugëve, moteleve, e jo në shtëpinë e martesës, në shtëpinë e babait. Është pra mëkat, është turp, është diçka që Allahu Xhelalu Xhelaluhu këtë nuk e do. Andaj, djemë duhet të jenë të vetëdijshëm, se një femër nuk mund të jetë vetëm ajo çfarë ata dëshirojnë në mënyrë të pamëshirshme prej saj. Pra dëshirojnë një kontakt, dëshirojnë edhe një po përsëris ta mbushin atë boshllëkun, atë zbrastin që kanë ata për nevojën për femër dhe kësisoj të mbeten pa obligime bashkëshortore. Nuk ka kështu. Allahu Xhelalu Xhelaluhu ka lejuar që një burr të ketë raporte me një grua krejt ndryshe që nuk i përngjajnë as me nënën, as me motrën, as me asnjë femër tjetër, por këto nuk mund të jenë nga distanca, nuk mund të jenë nga largësia, nuk mund të jenë me njëri të huaj. Kjo do të ishte imoralitet, do të ishte zina, do të ishte kurvëri, do të ishte pra mëkat i madh që Allahu i plot fuqishëm nuk e duron. Andaj, dëshiron që ta shuash epshin, ke mundësi. Walladhina hum li furujihim hafidhun, Allahu thot, besimtarë të vërtet janë ata që im mbrojnë nderin e tyre. Pra mbrojnë ndaj çdo kujt, illa ala azwajihim, përveç ndaj bashkëshorteve, pra nuk kanë nevojë që ta ruajnë nderin, sepse ata janë të lirë njëri me tjetrin. Pra këtu duhet të kemi parasysh dhe meshkujt nuk duhet shikojnë vetëm interesin shumë parcial, shumë individual të tyre, e të lëndojnë femrën e cila mund të jetë viktimë e
Çfarë kur në shumë raste, këto raporte 4 vjeçare mund të përfundojnë me një hidhrim për një letër në punë, me një ofertë më të mirë, se në base edhe shumë prej këtyre çifteve që nuk dëshirojnë të martohen, ndoshta edhe nuk janë të sigurt të martohen, sikur njëri apo tjetri presin eventualisht ndonjë ofertë më të mirë. Nëse këtë nuk e bëjnë me vetdije, ose nëse këtë nuk e kanë qëllim, ajo mund të vjen pa qëllim. Ajo mund të ndodhë pa qëllimin e tyre dhe do të shohin se ata përfundojnë në një mashtrim, pastaj në një braktisje njërit prej tjetrit, në një kthim shpine nga tjetri dhe në një orientim të ri dhe për pasojat ata as nuk bëjnë mend se çfarë mund të jenë. Jo. Allahu i plot fuqishëm nuk duron kështu. Allahu do të hakmerët ndaj teje. Herët apo vonë. Në dynja apo ahiret, nuk do të lejon që ti të kesh këso sjellje dhe të mos trajtosh njeriun si njeri. Andaj, jep një këto këshilla, këto fjalë për cilnja. Vëllajt tuaj dhe le të kuptoj se si mashkull, është mashkull, është burë për të bartë përgjësi e jo për të ikë prej përgjësive. Andaj, nëse një femër e do dhe ka raporte, mbi raportet kolegiale, atëherë duhet ta trajtoj se nuk ka këso raporti me status të papërcaktuar. Pra, o do ta ketë bashkëshorte, o do të jetë femër e huaj. Andaj, le të mos e hidhron Allahun fillimisht, e pastaj të mos i ndodhin probleme gjatë jetës së tij. Le të martohet. Ai dhe çdo rast tjetër që kanë këso probleme. Nëse një mashkull dhe një femër kanë ndërtuar raporte ndërmjet tyre, janë njoft, janë dashuru, i kanë premtuar njëri tjetrit, le të mundohen që shumë shpejt të zyrtarizojnë ato raporte, pra të ecin procedurat, të bëjnë fejesën, shumë shpejt të bëjnë edhe martesën dhe të vazhdojnë jetën e tyre, nëse ata janë njerëz të denjë, serioz dhe premtimet e tyre janë të bazuara. Nëse ata thjesht thonë se ne vetëm dëshirojmë të luajmë njëri me tjetrin, atëherë le të dihet se me do gjëra nuk luhet. Allahu nuk duron aso loje të ndodhin në shoqëri, sepse Allahu hakmerët, jo vetëm ndaj atyre, por do të paraqiten rreziqe të shumta edhe për të tjerët. Allahu e di më së miri. Të respektuar teleshikues, ne kishim edhe dy telefonata që i pranuam, do t'i japim përgjigjet atyre dhe nëse na mbetet, atëherë kemi edhe probleme të tjera që janë paraqitur, të shtjellojmë aq sa na premton koha. Ju qëndroni me ne, do të kthehemi pas pak. Selamu alaikum, rikthehemi të respektuar të leshikus për të vazhduar me rrjedhën e emisionit. Kam një problem. Ne jemi ende në pritje eventualisht të ndonjë telefonate që halëgjint njerëzit që kanë prekupime mund të drejtohen dhe drejt për drejt të paraqiten dhe problemin e tyre do të trajtojmë në minutat në vijim. Thot një grua më parë pra në telefonatën që pranuam, kunati im është i sëmur, ka një fëmi 7 vjeqar, pra e ka qenë i martuar dhe pastaj është nda me gruan e ti, është martu me dikë tjetër, dhe kur është martua me dikë tjetër, fëmijën 7 vjeqar e kanë larguar nga shtëpia, jo vetëm e kanë larguar nga shtëpia, por ai është detyruar që të rritet në strehimore. Kjo grua, pra atë e mori për ta për të kujdesur për të, për ta rritur, sepse nuk mundi ta përballoj që ai të rritet diku tjetër, ndonse thot edhe ne vet kushtet nuk i kemi gjithashtu të mira. I kam 4 fëmijë të mi e kështu me radhë. Nuk kemi vend për shumë koment në këtë çështje. Kjo pasqyron një realitet në vendin tonë. Kjo është familja jonë për fatin e keq në njërën anë, për fatin e mirë në anën tjetër. Ky problem
në vetvete përmban dy anë të kundërta të medaljes, ta themi. Anën e prishur kur një burr, përpos që është i sëmur, ndahet me një grua, martohet me një tjetër dhe pastaj harrën se ka pas fëmijë dhe harrën që të kushëzoj që gruaja tjetër të di se po vjen në një familje ku ka fëmijë tjerë. Por, për t'i realizuar dëshirat e saj, sepse ajo nuk ka ambicie që të rritë fëmijë të huaj. Është interesante shumë se si njerëzit e mashtrojnë njëri tjetën, se si njerëzit e rrejnë njëri tjetën. Një burrë dhe një grua martohen dhe nëse mund të ndërtojmë diçka që quhet martesë, ajo nuk ndërtohet jashtë mbi bazën e thjeshtë të respektit dhe dashurisë ndërsjellë. Ajo burrë, ajo grua që martohet me atë burrë dhe ai burrë që martohet me atë grua, fillimisht e kanë pëlqyer njëri tjetrin që të jenë bashkëshortë. Janë dashur, kanë shpreh gatishmëri njëri për tjetrin. Është interesante. Ne e themi shpesh dhe pyetemi për problemet që mund të jenë në familje, kunati, kunata, vjehri, vjehra e të ngjashme. Pse në shumicën e familjeve ato nuse që kanë vjehër dhe vjehri kanë pra mashkull dhe femër kanë kunet në shumicën e rasteve kalojnë, mund të kenë ndonjë fjalë, por kalojnë jetën e tyre. Pse kalojnë? Shpesh herë po ti pyesish pse ju duruat kështu, nga një herë edhe mizori, nga një herë edhe padrejtësi, thot respekti që kam pas për burrin, më ka detyru që t'ja respektoj edhe babajn. Respekti që kam për burrin, ka detyru që t'ja respektoj edhe vëllajn. Respekti që kam për të dashuria, që kam për të lidhmëria, që kam për të, nuk kam mund të imaginoj të ndahem prej ti, andaj edhe i kam duruar dhe ata që nuk e kam pas aq obligim t'i duroj. Një grua që martohet për një burr të martuar, më herët, i cili për një arsye apo tjetër tashmë nuk e ka atë bashkëshorte dhe ka pas fëmijë me të. Kjo grua tash nuk është në gjendje të ja duroj djalin e kujt. Kjo shpesh është në gjendje pra ta trajtoj djali i asaj të parës. Por ky fëmijë nuk është djali i asaj të parës, por është djali i këtij burrit tënd aktual. Dhe fëmijët, për dijen e juaj të respektuar shikues, jo se është një adet tek ne, por fëmia është në mbjemrin e babait e jo të nënës, sipas parametrave islam po flas. Fëmia është i babait çdo herë e kur një herë nuk thirret në emër të nënës, gjersa ai ka baba. Ne i themi vetëm Isa i biri i Marijemes, sepse është lindur pa baba. Po përndryshe, kur përmendim të dërguarin ton, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ndonë se nuk e takoj në jetë. Baba i ti, vdeq 2 muaj parë se këtë të lindet, me gjithat Muhammedi biri Abdullahut. Pra kjo Abdullahun nuk e ka takuar farë në jetë. Me gjithat, fëmija është i babajt. Andaj, kë fëmijë që i takon burrit me cilin ti e martuar, atëherë si ka mundësi që ta duash këtë burrit, mos ja duash një fëmijë që ky ka pas më herët. Kur ti e din realitetin e tij, ti e din se ai ka qenë i martuar, ti e din se ai ka pas një stazh kohor në martesë dhe ka një fëmijë 7 vjeçar. Kjo është poshtërsi që ndodh nëpër familjet tona dhe poshtërsia më e madhe do të jetë në këtë rast nga vet baballarët, të cilët nuk janë në gjendje që o të këmgullin dhe të vendosin se ai fëmijë duhet të jetoj, se ai e ka obligim të arritë atë fëmijë. Nëse kjo grua është në gjendje të tej kaloj dhe të vi në këtë shtëpi ku ka fëmijë, në rregull, mirë se vjen. Nëse kjo nuk është në gjendje të tej kaloj këtë, atëherë të paktën nuk do të merret një grua që të detyron ti ta rregullosh numrin anëtarët të familjes në shtëpinë tënde. Sepse kjo mund të ketë kërkesa të shumta nesër.
Kjo nëse s'ta ka duruar djalin, nuk do të duron as babajn, as vëllajn, as motrën, as nënën, as një antar tjetër të familjes. Nuk është dashuri që ti ta duash fëmijën të cilën e ke me një grua, gjersa nëna e fëmijës është gjallë. Gjersa nëna e fëmijës është nënkuror me ty. Burri është që fëmijën nëse e do ta duash me nën dhe pa nën. Madje pa nën, pa nën afër ose pa nën fare, nëse i ka vdek, në rastin e parë nëse e ka të shkurorzuar, do të sillesh me të në mënyrë edhe më të afërt që t'ja mbulosh atë boshllëk, atë zbrastin që ai ka për nënën e vet. E jo në fakt ta përzësh në pafije turpi dhe pafije mëshire ai të rritet në vende ku vetëm fëmija braktisur, vetëm fëmija i moralitetit s'kan ku të shkojnë dhe duhet të rritën atje. Por, kjo është ana keqe, thash, që në shështri mjerisht ekziston, është ana tjetër që një grua si kjo që u paraqet ka bërë një gajret shumë të madhë dhe ky shi që vjen, ky rahmet i Zotit që vjen, këto mirësi, kjo tokë që me gjitha këto gjunahe në mban e nuk dridhet, sigurisht se akoma ka njerëz të mirë, akoma ka njerëz që Allahu Gjelle Gjelaluhu për hir të tyre në respekton të gjithve. Më katar dhe jo më katar, meritor dhe jo meritor të gjithë jetojnë në tokën Allahu të qetë, sepse akoma ka kësi njerëz që në kuadrë të katër fëmijëve të vetë, jo ta mërë një fëmijë të burrit, ose burrit ta durojë një fëmijë të gruas, por një fëmijë që asë nuk është i burrit, e asë nuk është i kësaj, e mërë në shtëpi sepse nuk mund të durojë që ajë të rritet pa gjirin familjar, i ofron prehje, i ofron ngrohtësi fëmijës së kunatit. Pirolla të qoftë, Allahu të shpërbleft. Gajret i madhë, pun e madhe, Zotit të ruajt, Zotit shtoft shembujt e juj. Sepse nuk është në pyetje vetëm rritja fëmijës në aspektin e ushqimit dhe veshmbathjes, ndoshta për to rritet diqysh, kalon jetën, por mbi gjitha është ngrohtësia familjare, ngrohtësi e cila sjell edukatën ose kur mungon ajo nuk ka ka vjen edukata. Do të pranojmë një telefonat njëherë. Po? Hoq, a më i me ti bëjë parashtru një dy pytje? Urdhani. Hoq, kam vendosë më mlu. Po? A më në me më folë për regullat e mbulesës dhe a kam gjynat malë nëse mbulohen, por prap ju flasë për dore që kom folë ma heret. Po? Edhe pytja tjetër, a gudzaj me dalë për shambull në për tafëmit këtu në koshi, vesh me fustan edhe me shami, pa mantel. Në regull. Ka që kisha pytje, selam aleikum, Allah i shpërblet. Selam aleikum, sigurisht që nevoja për të shtruar pytje është gjithmon e madhe, sepse njerëzit çdo ditë vinë me nevoja dhe detyra të reja, dhe zakonisht nuk janë gjendje që t'i mbajnë mend përgjigjet eventuale që i jepen të tjerëve nëse aty nuk ju ndodhi. Por kisha kërkuar mirë kuptim edhe nga shikuesit tanë, edhe nga regjia që në emision të siç praktikojmë çdo herë dhe nuk kemi këso probleme zakonisht, ti pranojmë vetëm ato pyetje që kanë natyrë problemore, jo që kërkojnë vetëm në atë kuptimi përgjigje shëriatike. Me gjithat, ne pranuam edhe këtë pyetje të kësaj motre, ose këto dy pyetje që kanë të bëjnë me natyrë tjetër të emisionit, e që në fakt pisti vjen shumë e kujdesun që ti mbuloj edhe këto aspekte, edhe këto pyetje dhe përgjigje të
në emisionet edhe të drejtë për drejta edhe speciale pra për duke kërkuar përgjigjen e të tjera që janë ekskluzive për ata që dëshojnë të dinë të vërtetën rreth problemeve të tyre fetare. Si do që tjetë, pra, ne i kthehemi dhe vazhdojmë përsëri me atë pjesën e pyetjes ose e problemit që është shfaqur kur një familje ka braktisur fëmijën 7 vjeçar, në fakt ka përzën nga shtëpia dhe tash ka dal i ka dal zot një grua e cila thot nuk i kemi gjendjen e mirë, por ne i themi risku është në dorë të Allahut. E ne shpesh herë në krah ose në qafë të plegjve e të fëmijëve, të pafajshmëve, u shehemi të mëdhejt. Allahu i furnizon njerëzit ka ata nuk e kujtojnë, ka nuk ju ditë ju shkoj mendja. Allahu sjell mirësi tek njerëzit nga këndë që nuk ju takon as një hise me të drejtë, por ajo vjen me mirësi. Pra nuk është se ata kanë punu dikun dhe e marrin pagën e vetë, nuk është se ata e kanë një trashëgues i cili ka vdekë dhe ai ka lënë prej pasurisë së tij, por risku vjen nga dyer shumë të papritura. Dhe risku nuk është para kesh që mund t'i lëshohet dikujt në dorë, por risku është mirësi. Risku është jo vetëm furnizim me ushqim, pije e veshmbathje, por është me largim të të këqijave, me sjellje të negative. Risku është që ajo pak pagë, ajo pak pare që ka ekzistuar në familje, të jetë e mundshme që të shpenzohet shumë, që del gjithve dhe të gjithë jenë të kënaqur me te, se ka shpesh raste kur paga mund të jetë e kufizuar, e limituar, e pamjaftueshme, por njerëzit kanë rehati, por ka raste të tjera që paga është që ju të prënd të gjithve, por rehati në atë familje nuk ka. Andaj, fakti që keni 4 fëmijë dhe keni marrë të 5-tin, Allahu do t'ju begatoj. Mbajni lartë moralin tuaj dhe mos u dorëzoni. Natyrisht, kur do që ai do të vjen, babai ta kërkon fëmijën e vet. Ai është i babai dhe ju nuk do të mbani këtë fëmijë në kuptimin e një në punësi, në një sklavi që e rritni dhe dëshironi që të përfitoni prej ti, por asgjë nuk do t'ju humbet pasha Allahun e madhrishëm në dynja e as në ahiret. Por dënë të ketë durim, pra është shpesh herë njeri unë gulfatet nga proceset të aty për atyshme që nuk mund t'i duroj ditët të kalojnë sepse i dëshiron ndoshta të arriturat frutat e një peme të bëhen mbrenda ditës dhe kjo nuk ndodh. Por keni durim se Allahu Xhelle Xhelaluhu do t'ju bëj që të kënaqni për këtë mirësi që keni bë ndaj këtij fëmije dhe ju që i jeni bë nën pas nën e tij, i jeni bë familje pas familje e ngushtë e tij, në fakt jeni të afër, por jo me obligim të tillë. Jeni bërë pra njeriu që keni dëshiruar një njeri të braktisur, ti themi, gati të vdekur sa i përket aspektit të ngrohtësisë familjare dhe ja keni ofru atë, Allahu Xhelle Xhelaluhu nuk do t'ju lejoj, nuk do t'ju lej juve që të jeni të pastrehuar dhe të pashpërblyer në këtë botë dhe në botën tjetër. Ajo që ju kisha porositur motër e nderuar, përmirsojeni në jetën tuaj, absolutisht, absolutisht, mos u ndije asnjëherë se për hatër të ti fëmije e ndave ka fshatën e fëmijëve të tu, për kundrazi, këto do t'i shohish me sytë e tu, vetëm të jesh vigjilente, të jesh sy hapur në të mirat e Allahut që do t'i shohish vetë me sytë e tu, se Allahut do të shpërblejnë në këtë botë, para se të vijë momenti i ahiretit. A në anën tjetër, pra jeni ana tjetër e medaljes, pra ana e mirësis, kur humbet mirësia, kur të tjerët nuk din se çka është mirësia, ti ke qenë ajo që i ke tregu
pra vet babait, vet nënës, vet të afërmive, të ngusht pra eventualisht ndonjë gjyshi të fëmijës, i keni tregu një gatishmëri shumë më të madhe, pra në fakt keni bën një garë në sevap, Allahu i ju shpërbleft me të mira. Ne bëjmë edhe një shkputje këtu të respektuar të rishikus për të këtyrë në emision për të vazhdu me pyetjet tjera që i pranuam më parë. Qëndrojnë me ne. Të respektuar të leshikus, vazhdojmë rrjedhën e emision, kam një problem. Në fakt, kishim disa pyetje që kanë nevoj njerëzit të dim për telashet e tyre, eventualisht një simur që është i padëveshëm, e që me asistimin edhe të regjis e cila kishte marrë informata shtes nga ky person që u paracit drejt për drejt, është i moshës 74 vjeqare, pra, ana e majtë e trupit nuk i funksionon fare. Thot, nuk mund as të falem, as të agjeroj. Pra, funksionon me barna, me medikamente. Çfarë më këshilloni të veproj? Agjë i ndëruar, Ramazani vjen me mirësitë e veta, e që nuk është vetëm agjerimi mirësi e Ramazanit, ndonë se është mirësia kryesore e ti, por Allahu i plot fuqishëm, sikur në çdo adhurim, në çdo detyrë që e kanë njerëzit, e kanë besimtarët në falje të namazit, në agjerim të Ramazanit, në dhënje të zakatit, në kryerje të haxhit e të tjera, Allahu e thot në forma të ndryshme e në këtë rast tek agjerimi e ka thënë kështu: "Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usr." Allahu don që t'ju vëj mundësi juve të lehtësimit e jo të vështërsimit. Wama ja'ala Allahu aleikum fi dini min haraj, Allahu nuk ka vendos në fe për ju gjëra që ju vën në siklet. Pra, Allahu i plot fuqishëm nuk e ngarkon askënd për te mundësive të ti. Faktin që ju nuk mund të agjeroni, as pak nuk do të ju brengos se nuk keni Ramazan. Madje, nashta ju ka ndodhë të zëgjani prej nesh, nëse jo ne e përsërisim se nuk është turp kjo. Jemi shumë kundër një thënjes që populli jon e përdor si sinonim i fjales agjerim, kur thot a ke Ramazan. Madje, ndonjëherë edhe për ndonjë agjerim na file, për shemull jashtë muajt e Ramazanit, kur agjeron, dikush ndoshta i thon ky ka Ramazan. Pra, fjala agjerim dhe fjala Ramazan janë fjalë të ndara, ndonse ndodhin në të njëjtin muaj, nuk do të thotë se agjerimi mund të jetë vetëm në Ramazan, dhe nuk do të thotë se në Ramazan ndodh vetëm agjerimi. Pra, njerëzit agjerojnë në Ramazan sepse është obligim, ata që kanë mundësi. Por mund të agjerojnë edhe agjerim nafile më një herë pas Ramazanit. Ne e përcjellim Ramazanin me 6 ditë të shevalit. Shumë mirësi e madhe. Mund të agjerojmë të hënë dhe të ajte. Çdo javë. Mund të agjerojmë nga 3 ditë që quhen ditë të bardha, 13, 14 dhe 15 të çdo muaji hënor. Agjerojmë ditën e Arafatit, natën e Kurban Bajramit që i themi ne. Agjerojmë ditën e Ashurës me një ditë para ose mbrapa ose me dyjat. Agjerojmë pra agjerime të ndryshme vullnetare dhe agjerimi pra nuk fillon dhe nuk përfundon vetëm me Ramazan. Por, edhe në Ramazan, nuk është vetëm agjerimi ajo që ne e bëjmë dhe fitojmë prej mirësive të Ramazanit. Ne fitojmë prej faljes në Ramazan, edhe nëse nuk agjerojmë, nëse për këtë, pra nuk e bëjmë nga neglijenca, por e bëjmë nga, sigurisht, nga pamundësia. Allahu Gjelle Gjelaluhu, për këtë arsye, do të na lërsën neve, atëherë kur kemi mund me bëjmë një punë, qysh e kemi bë? Nëse ju keni agjëruar kur keni qenë i ri, i fuqishëm, i mundshëm për të agjëru, i keni agjëru, tash nuk mund të agjëroni Allahu Gjelle Gjelaluhu, sa ko t'ju jep jetë, do t'ju konsideron si kur ju prap keni agjëruar, por pa mundësia ka qenë shëndeti, juaj i ligë është ajë që nuk ju lejon të agjëroni. Pra, sa i përket agjërimit, është çështje e thjeshtë.
nëse fare nuk mund të agjërani as në ditë të shkurtra të dimrit, atëherë, ju do të jepni një fidje, e quajmë një sadaka, që është një shujt, pra një ushqim, që i jepet të varfrit, për çdo ditë të Ramazanit. Pra nëse Ramazani ka 29 ditë, atëherë 29 shujta, nëse ka 30, 30 shujta, kështu më radhë. Sa i përket namazet, e këtu kemi tash detaje tjera. Namazi nuk ka situatë që nuk mund të falë. Deri sa ju mund të kapni telefonin dhe të pytni, jeni pra i vetëdijshëm, jeni i kthjellët, elhamdulillah, kjo ju bën që nga namazit të mos amnestoheni. Mund të amnestoni nga mënyra të namazit. Pra, jeni i paralizuar, nuk obligohet që ju të qëndroni në këmbë. Nuk obligohet që të jeni as ulur. Namazi ka mënyra prej më të ndryshmeve që njeri duhet të falet, deri në atë situatë kur e ka vetëdijen. Kur i humbet vetëdija, ai nuk ngarkohet për as një kohë të namazit, sepse njeri kur është në gjumë, i qmenduri, pra i smuri psikikisht, dhe njeri u delë sa ta ketë vetëdijen e humbur, këta tre kategoritë të njerëzve, nuk obligohen me asnjë obligim në këtë rast as me namazin. Lapsi nuk shkruan mëkate për këta njerëz. Por delë sa keni vetëdijen, atëherë ju mund të falni edhe vetëm me sy. Nëse jeni total i paleveshëm, ashtu si që jeni i shtrir, do të faleni me sy. Pra me sy hapur, sikur qëndroni këmbë. Me sy të gjysmë mbyllur, sikur beni në ruku. Me sy farë të mbyllur, beni në sejdë. Dhe kësisoj i falni namazet. Falni vetëm farzet. Falni vetëm farzet. Pra i falni vetëm farzet e namazeve, pra dy rekate të sabahut, katra të drekës, katra të ikindijës, tri të akşam, katra të jacis, dhe nëse nuk mundri më tepër, pra të paktën këto obligime kryeni. Po çfarë të bëhet me abdesin? Nëse mund të merrni abdes vetë mirë, nëse nuk mund të merrni abdes, atëherë të kërkoni nga të tjerët që t'ju mundsojnë të merrni abdes. Nëse ata që mundsojnë, nuk ju japin abdes, nuk dëshirojnë ta bëjnë një gjë të tillë, nuk kanë mundësi, ose ti je aq i paleveshëm sa nuk mundesh atëherë me tejmum. Nëse ti nuk je i leveshëm as vetë ta marrësh tejmumin, falu në gjendje çfarë je. Pa problem, falu në gjendje çfarë je. Sepse ti je i paleveshëm në atras dhe nuk kërkohet prej teje që ti ta largosh eventualisht pa pastërtin, dëtsirën. Por namazi nuk lehet për këto arsye kur ti nuk mundesh mi bë. Nëse ti mundesh mi bë, atëherë pa tjetër. Ne të shëndoshit i themi se ai pa abdes nuk ka shka falet. Por, ai që nuk mundet me marrë abdes, i themi pa te e mund të pake. Te e mundin duhet a kjetë. Kësisoj pra tek namazi është mirë që të keni në konsideratë, se nuk ka të lirim. Namazin duhet ta falni. Nëse e falni namazin, atëherë së mundjes që e keni, vetëm falenderoj Allahun Gjelle Gjelaluhu se e keni adresuar dhimbjen, sëmundjen dhe çdo shlymje të mëkatit që bëhet tash e keni me adresë të mirë sepse e kryeni namazin, por pa namaz mos jeto. O xhinderuar, në çdo mënyrë mundohu që ta falësh namazin. Unë nuk do të ndalem shumë në detaje, edhe pse dha shumë detaje se si mund të falë namazin, por në rast se keni nevojë për detaje shumë më të theksuara, në mënyrë që të mos i marrim kohë edhe shikuesve të tjerë, jemi në gjendje edhe unë personalisht, po ku do një hoqë që e keni më të afërm, do të merni, do të kërkoni dhe jam i bindu se kolegët e mi haqëllarë të gjithë janë shumë të gatshëm që të vinë dhe ta spjegojnë namazin se si ti mund të bësh varsisht duke vlerësuar situatën tënde dhe gjendjen tënde shëndetësore çfarë është. Nëse je pra më pak i sëmuar, më shumë i sëmuar, më pak i levezshëm, shumë i paleveshëm e të ngjashme, ata do t'japin rekomandime se cilën formë të namazit ti duhet ta bësh, dhe kësisoj më rëndësi është ta kuptosh që namazin bëje. Atëherë, kemi pranuar edhe një telefonat tjetër që një motër kishte vendosur të mbulohet, Allahu ja lehtësof dhe ja mundësoft që këtë gjë ta bëj sa më parë dhe elhamdulillah që për një
një iniciativë të tillë, pra ka mundësi që të marr vendimin vet e të mos pengohet nga antarët e familjes, të mos i ketë telashet, çfarë po i kanë shumë raste prej femrave. Ne e dimë se shumica nuk i kanë këto probleme, por zakonisht ato që nuk kanë probleme të nuk paraqiten dhe nuk na bie të shtjellojmë çështjet e tyre, por kjo ka një hall, pra nëse un vendos shamin, a duhet ju flas për dorë, a nuk duhet ju flas për dorë. Motër ndëruar, kjo nuk është çështje që duhet të lidhet vetëm me shamin. Meshkujve të huaj, pra që na lejohet eventualisht martesa me ta, nuk është në rregull që t'ju flasim për dorë, as për gratë, as për burrat. Por kjo nuk do të thotë se kjo duhet të hyjë në fuqi ditën kur e vendos shamin. Pra kjo çështje i kthehet gatishmërisë suaj dhe gatishmërisë së antarëve të familjes që të mirëkuptoni në këtë drejtim dhe të mbani çështjen në nivel, në binar, të përkrahni nga antarët e familjes, të mos shkaktohen hidhrime, sepse kjo çështje nuk është prej bazave kryesore të islamit, sigurt që është vetë namazi, vetë agjerimi i Ramazanit e tjera. Ose, nuk është kjo më primare se sa mbulesa. Mbulesa shumë më primare se sa kjo. Këtë po e them sepse do të kishte prej dietarëve që japin epitet më të but çështjes së përshëndetjes dorë me dorë. Pra disa mund t'i thonë me kruh, derisa disa i thonë haram. Sa i përket zbulimit të kokës, të gjithë unanimisht, pa kur farë dilemi, i thonë haram. Pra është çështje që dallon kjo nga kjo. Është më e butë, pra, po e them. Megjithatë, pse është më e butë, nuk do të thotë që ne duhet të ta lëshojmë veten dhe të mos merrem kur me këtë çështje. Është më pastër, është më e ndershme. Kjo është fundja e traditës shqiptarëve ton, traditës dhe popullit ton, edhe herët e më herët. Burri dhe gruaja që nuk kanë pse të rrinë dhe të qëndrojnë bashkë, nuk kanë atë pse të përshëndetë. Por jemi ku jemi dhe tradita të shumta të huaja janë futur, edhe kur dëshirojmë ta largojmë ndonjë dukuri që e dim se nuk është e jona, gjejmë shumë përballje, gjejmë shumë kundërshti, gjejmë shumë refuzim dhe arsyetime të kota se ti po më largon, ti po më thua se mos hajde më, ti po më thua ashtu ose ashtu. Pra i bëjnë komente të këqijave, thua se ato të këqija më do mos do të ndodhin dhe duhet të ndodhin. Kjo është gabim, është çështje tejet e gabuar. Allahu e përmirësoj gjendjen tonë. Sa i përket alejot të ecet me fustan ose me veshjet e shtëpisë afër rreth, kudo që delet në rrugë, nuk ka dallim, pra ku mund t'ju shikojnë të tjerët, nuk do të kishte dallim se a je shumë afër, a je në del në koqëshi apo del dikun tjetër më larg. Pra ajo që është mbulesë është mbulesë dhe duhet të praktikohet dhe të precizohet çështja e saj kudo që do të jetë. Nuk kemi ne kur do të udhtojmë 100 kilometra të vendosim shami dhe mantil, kur do të udhtojmë 10 kilometra të ecim pa njërin ose pa tjetrin. Pra këto janë, mos t'i bëjmë shumë lehtësi me vetes në këtë çështje, pra çështja është të mbulohesh e jo të zbulohesh. Allahu e di më së miri, Allahu ju forcoft juve dhe gjithë tjerëve që të keni të lehtë ti përmbani fesë Allahut. Për këtë jemi krijuar, për këtë jemi ardhur, për këtë do të sprovohemi dhe për këtë do të shpërblehemi në ahiret. Aq sa ne jemi të përkushtuar ndaj fesë Allahut, aq do të kemi edhe shpërblimet dhe meritat për faljen e Allahut, respektivisht aq sa jemi të pandërgjeshëm, të papërfillshëm ndaj udhëzimeve të Allahut, aq do të jemi të papërfillshëm nga Allahu në ditën e gjykimit dhe do të dënohemi me dënimet e tij. Allahu na fal. Andaj ne këtu do të përfundojmë këtë emision që ishte në fakt i fundit para ciklit të Ramazanit. Ne fill pas muajit të madhrishëm të Ramazanit do të vazhdojmë me rrjedhjen e emisionit Kam një problem që do të jetë pra në fundin e muajit korrik inshallahu taala. Deri atëherë e eventualisht ndonjë takim tjetër kudo. Ju lënë në kujdesin Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.